Përshëndetje të nderuar shikues, përshëndetje me qëta aktualit, mirë se erdhët në këtë edicion të radhës, mirë se erdhët në programin e RTK-s. Në këtë edicion kemi përzgjedhur të flasim për të jetuarit e qëndrueshëm dhe eficiencën në energji. Këtë temë do ta diskutoj me Rinora Gojanin, ambientaliste dhe eksperte e energjisë. Mirë se erdhët Rinora në aktual. Mirë se gjej, faleminderit. Atëherë, Rinora, para se të shkojmë për të diskutuar për këtë temë, ne do ta ndjekim një promo e cila tregimin e Rinorës, dieta së cilës bazohet në promovimin e parimeve të jetuarit të qëndrueshëm. Kjo promo ose video vetë disuse është realizuar nga rjeti CSR Kosova në kuadër të projektit për ekonomi qarkore. Ta ndjekim këtë promo dhe pastaj do kthehemi për të diskutuar. Unë jam Rinora, ambientaliste që jetë në Prishtinë. Qytet kë, ingulfatur nga makinat, mbeturinat dhe ajrit të jetë ndotër. E unë këm vendos me jetu ma ndryshe, me jetu qëndrushëm, të e përdorë bicikletën në Prishtinë. Bicikleta është vetëm një prej zgjedhjeve të mija, për levizje më të shpejt në qytetë, për frymëzim të dikuj që mendon, por ende nuk ka vendos që të rrezikoj të përdor bicikletën si mjet lëvizjes në Prishtinë dhe mënyra vokimi për shtigje të reja të destinuara për bicikletën. Sa herë ki etje, nuk do me thonë me ble një shishe ujë. Mundesh me pru një shishe shumë përdorimshe edhe me rimbush. Këtë bëjoni. Të eliminoj edhe qeset plastike, ndaj sjell me vete gjithmonë këtë qanë bezi. Natyra është jetike për ekzistencën tonë. Natyra në mbronë. Ajo që ka duhet ndryshuar është ajo se qëfar ne duhet të bëjmë për të mbrojtër natyren. Këtë pamje së është mirë ta kemi lagjën tonë. Mbeturinat dëmtoj natyren. E fundit, po jo më pak e rëndësishme, blej gjithashtu që ndrushëm. Ky fustani këtu, që unë kam vesh, është para 10 vitesh. Të njëjtën që pa e vesh edhe sot. Kështu që, edhe ti, blej që ndrushëm, jeto që ndrushëm. Atëri jemi këthyër, po vazhdojmë aktualin, do të afilojmë bisetën me tjetuarit e qëndrushëm Rinora, me që ambientalistët në ndoqëm video në vedisuset, një promo cila fletë shkurë se qëfar do të thot tjetuarit e qëndrushëm. Se ishe të gjithë këtë proces, a mund të elaborosh më shumë? Të jetuarit qëndrushëm në Kosovë fatkecisht është vetëm zgjedhje personale. Nuk është që sistemi është asisoji i ndërtuar që të na bëj të jetojmë qëndrushëm, mirë po shumë është vetëm zgjedhje personale që ne e sfidojmë vetën. Ka shumë edhe veprime tjera të cilat ekzistojnë dhe që i kontribojnë të jetuarit qëndrushëm. Një ndërta janë edhe veganët të cilat nuk hajnë mish, që nuk është raste e më për shambull, ka raste edhe më dështira do të thëja ndështa përshka këse Balkani njëhet si vend që konsumohet shumë mishit për disa veganët janë një shkall tjetër e të jetuarit qëndrushëm. Mirë po gjithë shka që bëjmë, mënyra se si silë me energjinë elektrike, deri te momenti se si lëvizim në qytet, të regojnë edhe për ato se aje person i cili kontribën të jetuari qëndrushëm apo jo. Mirë po, thirja jam është që shteti duhet të nabëj të gjithve që të jetojmë qëndrushëm, e jo të jetë vetëm zgjedhje personale përshka këse nuk ka incentiv. Atër jemi të pakt ata të cilët sporadikisht jetojmë qëndrushëm, për disa është mirë që infrastruktura dhe të gjithat jenë të reguluara asisoje që në ndimojnë të jetojmë qëndrushëm. E ke fjallën shteti, e ke fjallën institucionet në mënyrë që këta
të i imponojnë qarkullimin me bicikleta, me motocikleta, apo me makinat që janë me energji elektrike, për mos ta ndotur mjedisin dhe pastaj sisteme tjera, në qëfar konteksti po mendon? Atëherë, për shembull, kemi në qytetin e Prishtinës, ku kemi pas ndarje të kontinjerve me produkte të cilat janë të recikluashme dhe produkte tjera të përgjithshme. Mirë po, do me thënë, me gjithë dëshiren që ne ti ndajmë materialet, ato që reciklohen dhe të përgjithshmet, në momentin që vjen kontineri dhe i merë të gjitha dhe i fut në të njëjtin kamion, atëherë aty përfundojnë ajo dëshira që të reciklojmë, përshka këse shteti ty, shteti në kështë. Ti ndajnë kontinerët, mirë po procesi nuk është i regluar dhe në fund, që edhe kolektimi dhe trajtimi tyre të bëhet në mënyrë qarkore, në mënyrë të reciklushme. Si mund të promovojmë për shamull tjetuarit e qëndrushëm, po flasim me që fillum, flasim edhe për institucionet, po flasim edhe për institucionet, por edhe për qita institucionet, qoftë nivellit e lokal, po qoftë edhe nivellit qëndrojnë? Atëherë, për shamull, një ndërët masat të preferuarat nja është lëvizja në qytet me biciklet. Unë jam qikliste edhe në rrug të cilat nuk kanë shteg të bicikletave, e ato janë shumë në Prishtinë. Kështu që kjo është një mënyrë e imja që të kërkoj shtigje të bicikletës që nuk dorëzohem dhe vazhdoj lëvizje në përqytet me biciklet. Ka edhe critical mass, mas kritike, që gjdo të premt të fundit të mujit, nëse nuk gaboj, dalin në një protest për të kërku shtigje të bicikletës. Kështu që gjitha këto janë disa veprime të cilat nuk duhet të kalojnë në vesh të shordh, mirë po duhet që të mendohet rekonstruktimi edhe përshtatja e qytetit, shtetit dhe gjithë sistemeve në kuadër në mënyrë që të kontribojnë të jetuarit që ndrushëm. Për shtigjet e ciklistëve kam informata që vitin tjetër do të fillohet, do me thonë do të fillohet zbatimi dhe të krijohet rrjeti në kryeqytet, por kjo mbetet për të parë dhe mbetet për të parë edhe a do t'jeni ju të kënaqur. Pastaj do vazhdojmë temën dhe si mund të ndërlidhemi për shembull jetuar të qëndrushëm në këtë kohë krize të shtetimit të energjisë elektrike, po dhe mungesës së paralajmëruar së saj gjatë dimrit në dobi të eficiencës së energjisë. Të jetuarit qëndrushëm është duke qenë eficient gjithsesi. Ndalja e dritave në shtëpit tona, mënyra se si e hapim dhe sa e lëm frigoriferin e hapur, mënyra se kur e shfrytëzojmë energjin, kur i lëshojmë makinat e teshave dhe të enve, gjitha këto të bëjnë që me qenë person i cili mendojnë për energjin, eficiencen, po edhe të jetuarit qëndrushëm. Thash nuk është e lehtë, nuk është e lehtë që të jetosh qëndrushëm, për shkak se çfarë të mendosh, planifikosh edhe ta rregullosh, si më thon, stilin e jetës në bazë të asaj që ndikimi jot në mjedis të jetë sa më i vogël. Ndikimi në mjedis është edhe me mënyrën se çush e shfrytëzojmë energjinë. Kosova, domethënë tani kemi kërkesë shumë të madhe të energjisë, në kohën e dimrit kërkesa e energjisë rritet, pikërisht për shkak se ne e keq shfrytëzojmë energjinë elektrike. Përdorim edhe për ngrohje, për disa shtëpit për shembull nuk janë të izoluara ose nuk kujdesemi që derën të hapim shpejt dhe të mbyllim mënyrë që ajo energji mos të dalë jashtë. Gjithë këto gjëra kontribojnë në mungesën e eficiencës apo edhe konsumin më të madhë të energjisë. Pikrisht kriza është ajo që duhet nga bëjneve të mendojmë me mënyrën se si sile me më energjinë elektrike. Kjo nuk duhet me qenë vetëm në kohë krizash, po duhet të jetë mënyrë jetese edhe në kohë të mira, kur kemi energjitë mjaftushme. Po, në mënyrë sigurisht që ta mbrojmë mjedisin, por besoj që ky vit do të mbahet mend për vendisim të jashtëzakonshëm në aspektin e kursimit të energjisë elektrike, por edhe në aspektin e mënyrës së jetuarit të qëndrushëm. Cili do të jetë ndikimi në mbrojtjen e mjedisit, sepse me dimër vjen edhe ndotja enorme e mjedisit konkretisht ajrit në vendin tonë, sidomos në kryeqytet. Kemi konkuruar me Pekinin në Kinë për vendin e parë në botë për kryeqytetin më të ndotur.
Atëherë, sot derisa po vija për në intervistë, njëri prej ekraneve që tregon cilësinë e ajrit, sot fatmirësisht e thotë që është i moderuar. Mirpo, kishim dy ditë më parë kur cilësia e ajrit nuk ishte e mirë. Dhe tani po hym në atë fazën ku cilësia e ajrit thuaja çdo ditë do të jetë e keqe. Vetëm së fundi, kemi pas një vendim nga qeveria i cili është marrë që do t'jepet thëngjell për punëtorët e Kekut. Ajo... Punëtorët e Kekut realisht me që pas djen lajme vetëm se kishin darë një donacion për punëtorët e tyre, Keku ka ndarë thëngjell për të ngrohur. Absolutisht, do më thonë prej shfuqizimit të vendimit i cili ka ndalu dhënjën e thëngjellit për ngrohje të punëtorët, ajo me do e mos do të kontribuoj edhe në ndotjen e cilësisë së ajrit. Kemi parasysh që ka krizë dhe ka krizë sociale, mirë po duhet mendojmë edhe për shëndetin, përshka këse ato fatura shëndetësore të cilat vinë si rezultatin ndotjes e ajrit, prej përdërimit të thëngjillit, dikush duhet t'i paguj. E janë pikrisht ato raste ose ata persona vulnerabël të cilët do duhet që të pagujnë për koston shëndetësore. Ndoshta nuk pagun energji, mirë po pagun medikamente dhe trajtime spitalore. Kështu që këto nuk duhet mendu vetëm ngusht, mirë po duhet të kemi një qasje shumë më të përgjithshme në adresimin e problemit. Adresimi i problemit të cilësisë ajrit është gjithashtu i lidhur ngusht edhe me mungesën e ngrohjeve qendrore që i kemi në Kosovë. Kështu që është shumë e rëndësishme që gjithë fokusi të vendoset në zbritjen e konsumit të energjisë për nevoja të ngrohjes, e ajo bëhet me ndërtim të ngrohtoreve. Kështu që thirrja jam për qeverinë, do të ishte që gjithë fokusi të vendoset që të gjejmë alternativë për ngrohje në mënyrë që ta përmirësojmë gjendjen e sektorit të energjisë elektrike. Janë disa nisma, do më thonë Termokosi ka filluar të zgjerojë rjetin, qeveria ka një projekt të eficiencës në energji me subvencionimin e disa pajisjeve për ngrohje, por ne nuk e dim ato në aspektin statistikor sa do të ambullojnë qështjën e konsumit e energjisë për ngrohje, sa do të jenë të dobishmi, besoj i ke parë ose i ke ndjekur. Po vazhdojmë të diskutojmë gjithmonë këtë temë të njëjtë, si mund të ndihmojmë qytetarët, bizneset dhe jetën në përgjithësi, që të ketë qëndrueshmëri më shumë në të gjitha sfera, duke filluar nga shkollat, lagjet, bizneset, këtu sigurisht ndoshta mund të inkorporohet edhe energjia për ngrohje. Çka duhet të ndryshojmë? Gjithçka. Do të ndryshojmë gjithçka, prej mënyrës edukimit, qoftë në familje, qoftë në shkolla. Unë shumë shpesh shkoj edhe në shkolla fillore që të mbaj ligjërata për mënyrën se si ta shfrytëzojmë ose si të konsumojmë energjinë elektrike, edhe mënyrën se si të sillemi me mjedisin, natyrën në përgjithësi. Kështu që edukimi i hershëm është shumë i rëndësishëm. Gjitha familjet, gjithashtu, duhet të jenë shumë të vetëdijshëm për mënyrën se si sillen para fëmijëve të tyre. Shoh shumë shpesh që prind me fëmijë hudhin mbeturina në qytet, në tokë, jo në kontiner, edhe ajo me do e mos do të trashëgohet nga fëmijët e tyre. Ka raste kur i ballafaqoj në mënyrën o të ra diçka, edhe më thonë jo e gjujta vetë, do më thonë kjo shkon deri në nivelin e pas kërpullësis, mund dhe me thonë, për dhe i sa nuk e shohin si problem. Neve duhet me në ardhë marë me një mënyrë, po flasë shumë zhargën, në mënyrë që të kuptona për të gjithve, duhet nëse dojmë me gjujt diçka me këqyrë në të majtë e djatha për nashe dikush, pikrisht aqë marë do të me në ardhë në qëfë se me ndojmë me gjujt një letër në tokë, mërë, qka do, mjaftojnë edhe një letër shumë e vogël. Kam parasysh që ka munges të kontinerve, mirë po, nuk në kushton në kërgjët që ta mbajmë në gjep, deri në momentin që i afrohem një kontineri. Kështu që është edukat qytetare gjithashtu, më pas është sistem shtetror, nivel qëndror dhe lokal, të cila duhet përmirsohen në mënyrë që të na ofrojnë mundësi që të përmirsojmë gjithashtu edhe mënyrën se si sillemi. Do të taki parë, si e bëjnë pikrisht këtë qështje, si e bëjnë për shambull shtetet e tjera në përëndim, ato që e kanë arritur një nivel të tilë, do më thënë të edukimit qytetarë, të sensibilizimit, vetësimit të tyre, për të pasur mundësi që të mbajmë më pasër të mjedisin. A mund të marim shambull nga ata?
Për shembull, një shembull konkret. Absolutisht. Kjo që jam unë sot është pikërisht edhe prej jetesës ime në vendet e Bashkimit Evropian. Kur kam shkuar në studime, kam shkuar në një shtet i cili ka pasur të rregulluar mjaft mirë kolektimin e mbeturinave. Për mua është dashur me mësu me mënyrën se ku hedhen ato organike, ku hedhen këto të që reciklohen dhe mbetjet e përgjithshme. Gjithashtu mënyra e kolektimit ka qenë në data të caktuara, në ditë të caktuara. Kështu që edhe ne, do më thënë, në ditën kur ka qenë dita e mbeturinave organike, ne është dasht me qitë jashtë vetëm kontinerin me mbetjet organike. Gjithashtu për me na qitë që me kontrolu se sa po konsumojmë dhe mos me prodhu shumë mbetje, në momentin që koshi i plehrave nuk është mbyllë, ajo nuk është marrë. Kështu që neve na ka bo që edhe në mënyrën se si hedhim mbeturina, do më thënë, mi pa lu, me i thy, me i shtrydh, përshkak se nuk të është marë kontineri e mandej që ka me bome te. Kështu që gjitha këto, mendoj që na bëjnë që të vedisohemi. E për mu, normale që ka lujtë rëll edhe jetesa atje, përveç jetesës që e kam pas, do me thonë edhe këto që prindrit e mi gjithmonë kanë qenë kurse në rrymën, ndalje dritën, pse është drita dhezë kur asko nuk është në domë, kështu që është edhe edukat familjare, mirë po më pas është edhe eksperiencë jetese. Kështu që vetëm hap një sytë, shihni shembujt e mirë, dhe të kisha thonë, në mënyrë që me ndryshu. Ne shqiptarët me gjithat e kemi një të mirë, për shambull e kemi që nuk ban me lonë ushqimin pjatë, ose me lonë kafshatën e fundit, se tik fati. E ke dëgju këtë që të rëgjume, dhe kjo një farë forme kursimit është. Nuk di që atëm, përshka këse në që se nuk mundëm, mirë po më mirë është mandej të mendohet për qka më pas. Qka më pas, më basi e lënë, ku shka na jo, në qofë se unë sigurohëm që, për shambull, gjithmonë, unë mendoj që të jetuarit në kohën e më parshme, në kohën e prindërve të mi, për shambull, ekonomia qarkore, jo po edhe të jetuarit që ndryshëm ka qenë më prezent, nuk ka pas gjana të ambalazhuara, mbetjet prej, do më thënë, ashtat e mishet, ato gjithmonë ju kanë dërgu kafshve, mbetja e gjithë ushqimit është qute kafsh, kështu që këtë metodë të jetuarit e kemi pasë dhe më parë, në që ose ne sigurohemi që mbetjet e ushqimit t'i lëmë në një vend të caktuar, nuk do t'keshim ndoshta këtë mbeturinat e shkatruara nga qenë të ndacak, përshkak se ata ju duke kërku ushqim. Në qoftë se ne sigurohemi që ushqimin të lëm të hapun në mënyrë që ata të ushqehen, atëherë edhe pamja në lagjën tonë do të jetë më e pastër, përshkak se ata ushqehen nga mbjetjet që na hedhë në kontiner të cilën ata mundohen t'i qasën. Ne diskutum pak për shkollat, ndoshta edhe për lagjet, i përfshitëm pak lagjet ose banorët, po për bizneset, po më intereson bizneset si mund t'i qasën një ekonomie të qëndrushme ose qarkulluese, cirkulatore, si po i thonë. Atër, ekonomia qarkore kërkën që të ketë sa më pak lënë të parë edhe më pak mbetje. Kështu që ajo mundohet eliminoj në këtë rrethin e prodhimit, përdorimit dhe hedhjes gjitha ato efektet anësore të cilat hinë. Kështu që me ekonomi qarkore duhet mendohet, do më thonjë bizneset duhet mendojnë se produktet të cilat i prodhojnë, të mendojnë që atyre mos ju përfundoj e gjatësia, mirë po t'i kthejnë prapsi lënd e parë në përdorimin e tëne. Ajo bënë që të ketë mbeturina më pak dhe konsum energjie më pak. E normale që biznesi vazhdojnë, përshkak se e ri përpunojnë produktin të cilin e ka prodhu më parë. Kështu që kjo qasje është shumë e rëndësishme që ata prodhus që i kemi, e që janë të pakt, të mendojnë që të kthehen në bizneset të cilat i vën vend ekonomisë qarkore, të i ripërdorin, reciklojnë produktet të cilat i prodhojnë. Do më dhënë, kjo e përfshin këtë circular economy që pithojnë, do më dhënë që të kemi mundësi që produktet, për shambull, flasim për prodhues të ujit, ata për shambull prodhojnë bidona, prodhojnë shishe, po të kishim pasur një form të riqarkullimit të këtyre produkteve të tyre që ju mbesin pas taj, ndoshta të kishim pasur të ndotje më pak.
A e ke fjallën këtë kontekst? Absolutisht, edhe do më thonë ambalazhimi duhet jetë një produkt i cili rikthehet. Unë mbaj mend gjithashtu që më parë kur kam qenë më e vogël, kur kemi shku me ble pije, qoft bira apo kakollën apo çka do tjetër, pije freskuese, ke shku me shishet e thata. Me i kthy edhe çmimi i shisheve të reja që i ke marr, ka qenë më i lirë se sa po çka jemi ble pa i dërgu shishet e zbrasta. Kështu që kjo mendësi ende do të thonë mungon. Nuk është se nuk kemi prodhues të pijeve sot në Kosovë, mirë po një praktikë e tillë mungon. Kështu që do duhej të mendojnë në mënyrë të tillë që pijet dhe produktet e tyre të i vendosin në ambalazhime të cilat janë të ripërdorshme edhe t'i ofrojnë mundësinë qytetarit që në momentin që i përfundojnë ato produkte, ato pije, të tjeri dërgaj ambalazhimin edhe të marrë me një qëmë më të lirë produktin e ri. Po. Kjo do të kishte qenë mjaft e dobishme, ndoshta edhe për qytetarët. E këtu dalin tash te kjo, a do të jetë kjo mënyrë të jetuarit qëndrueshëm me riciklim, ripërdorim të gjësandeve më e lirë dhe më ekonomike ndoshta për qytetarët? Absolutisht. Unë thash që momentin që riciklon dhe ripërdor, kërkohet më pak energji, prodhohen më pak mbeturina, kështu që më dojmë mos ato përkthehen edhe në kursim të mjeteve. Mendoj që është më lirë me jetu qëndrushëm, përshka këse nuk e njek në një mënyrë trendin e fundit, mirë po e kryon trendin e fundit, përshka këse e ripërdor një qoftë veshje që e ki pas më parë, vetëm me ripërpunim e këthen në diçka trendi. Në qoftë se ndodhë kjo beshishet, normalje që zvoglohet konsumi. Kemi iniciativat të komunave të cilat kanë pas që t'i vendosin ato aparatet, që shishet plastike të futen atyre dhe t'i marrin diku 20 cent në këmbim të shishet të cilën e deponën në aparat. Mirë po, nuk janë projekte të cilat kanë funksionu. Pse nuk kanë funksionu këto, është përshkak që aparatet janë prish dhe nuk ka pas mirëmbajtje. Do me thënë që ndryshmëria dhe projekteve të cilat krijohen, duhet të mendohet shumë mirë, edhe mirëmbajtja dhe mënyra se si kujdesemi ne për ato projekte. Nuk është vetëm ta lëm aty, për shkak se vedisimi shihet që është mjaft i ulët. Do shta, nëse do të kishim pasë përfitim për këtyre projekteve dhe që ndryshmëri, sigurisht të vazhdojnë një afat më të gjatë dhe të ishin të institucionalizuara, a mendojnë që do të kishim pasur edhe përfitime financiare dhe ata që e bëjnë këtë biznes? Mendojmë më sa jo, ideja e marrjes cendve. Mendoj që edhe fakti që kemi reciklim të gjamit, për shembull, në qoftë se dërgohen te bizneset të cilat bëjnë reciklimin e gjamit, mendojmë më se ti kompenzohesh me mjete. Një ndër raste që tregojnë se reciklimi, ripërdorimi dhe mbeturinat janë gjithashtu mënyrë përfitimi është ekonomia jo formale në Kosovë. Rasti i komuniteteve zakonisht Roma, Shkali, të cilët mirën me këtë biznes, do me thënë me reciklimin e produkteve të cilat shumica e populatës i hedhin. Kështu që kjo të regojnë se edhe mbeturinat janë mundësi biznesi. Po, kemi parë në këto raste, përshamu në kërësisht kemi ata që reciklojnë metalin, do përthënë mbledhin kanacet, mbledhin gjërat metalike, po kemi vrejtur që ndë njerë mongolin edhe këto posetat në tokë, sepse dhe ato janë peshojnë shumë, janë metali rëndë, dhe si dje e ke vrejti gjatë rrugës, përshamu në qarkullim e siper, e vrejnë që shumicër e rasteve mongolin edhe këto, sepse sigurisht i dërgojnë për të recikluar. Për mu si qikliste, këto raste janë shumë të rëzikshme, kështë që i hasë shumë shpesh në rrugët e Prishtinës. Është vërtet. Dhe tani në fund dua të bëj një pyetje, duke marrë për bazë këtë çfarë diskutuam deri tash, ne i cekëm disa rekomandime, po ku duhet të fokusohen institucionet në cilat mjete më së shumti që kemi jetesa më të qëndrueshme në vendin tonë, por edhe profitabile të njëjtën kohë? Së pari, edukimi.
së pari duhet të investohet më shumë në arsimim, në edukim për zhvillimin e qëndrueshëm të vendit, më pas të ofrohen mundësi, ofrimi mundësive jepet edhe me projekte madhore, mirë po edhe me subvencionime të menqura, do të thoja, të cilat do të bënin që mënyra e të jetuarit tonë të ndryshoj, për shkak edhe të subvencionimeve të mundshme, dhe gjithashtu lehtësimi i procedurave për bizneset të cilat janë të vendishme për ndikimin e mjedis. E ka të atila dhe ato të promovohen sa më shumë dhe të mbështeten, në mënyrë që të ndiqet i njëjta mundësi edhe prej të tjerve. Në organizatën ku punoj unë, në Balkan Green Foundation, ne kemi një program i cili e quajmë Balkan Green Ideas, ide të gjelbërta, të cilat mund të krijojnë biznese, të cilat i adresojnë problemet mjedisore dhe i trajtojnë ato. Kështu që ide të tilla dhe mundësi të tilla, të cilat mbështesin sa më shumë të rinjt të cilë do të krijonin biznese, e që ka shumë ide të mira, do të ishte në përfitim të vendit dhe gjithashtu në krijim të vendeve punës. A do të edhe rregullime ligjore, norma ligjore, cila do të mbështesin këtë drejtim, për shembull, po marrim një udhëzim të thjeshtë administrativ i cili do të obligonte bizneset që prodhojnë pije, ujë ose pije të freskuese të ndryshme, që ti subvencionojnë për shembull kthimin e shisheve. Nëse kthehen shishet e plastikës ose xhamet, ata që i kthejnë të përfitojnë në zbitje të çmimit të produktit, siç e tha më herët. Po kjo ishte në formë ligjore ose udhëzim administrativ, ku ta di, unë se mbarët se si i regulojnë qeveri. Lecirat, të gjitha lecirat janë me dojë mësë të rëndësishme, kështu që qëfar do, për deri sa ka fokus qeveria që të mirët me këto gjëra, me dojë mësë që do të prodhojnë rezultat. Është rëndësishme prej mënyrës se si bëjmë kontrolimin që prej ndërtimeve e deri te prodhimi i gjërave, shteti dhe qeverisjet qëndrore, lokale, kanë gjesht dhe mund të bëjnë që të përmirësohet gjendja. Çfarë do është e mundën? Rinora, nëse nuk e diçka për të shtuar, për të jetuar të qëndrushëm, nëse lam diçka pa diskutu, sepse ne pyetjet ka që kishim, unë të falenderoj për kohën, falenderoj për intervjisën, por edhe për informatat dhe opinionin tënë që solle për shikuesit e RTK-s. Falenderit juve që jepni hapësirë këtyre temave të cilat po mungojnë. Faleminderit edhe një herë. Atëherë të nderuar shikues, ne kaq kishim për këtë edicion, diskutuam për të jetuarit të qëndrueshëm, eficiencën e energjisë dhe doli që në këtë kohë krize është më mirë të kursejmë dhe të kemi vëmendjen se si të riciklojmë gjitha gjësendet të cilat i përdorim dhe të kemi një jetë më të qëndrueshme, më ekonomike dhe më pragmatike. Ne ju falenderojmë që na ndoqët, mirupafshim. Unë kam vendos me jetu më ndryshe, me jetu qëndrueshëm, tu e përdor bicikletën në Prishtinë. Bicikleta është vetëm një prej zgjedhjeve të mia. Për lëvizje më të shpejt në qytet, për frymëzim të dikujt që mendon, por ende nuk ka vendosur që të rrezikoj të përdor bicikletën si mjet lëvizjes në Prishtinë, dhe mënyra vokimi për shtigje të reja të destinuara për biciklist. Sa herë ki etje, nuk do me thonë me ble një shishe ujë. Mund është me pru një shishe shumë përdorimshe edhe me rimbush. Këtë e bëjoni. Unë mundohem të eliminoj edhe qeset plastike, andaj sjell me vete gjithmonë këtë qanë bezi. Natyra është jetike për ekzistencën tonë. Natyra na mbron. Ajo që ka duhet ndryshuar është ajo se çfarë ne duhet të bëjmë për ta mbrojtur natyrën. Këtë pamje s'është mirë ta kemi lagjën tonë. Mbeturinat dëmtojnë natyrën. E fundit, po jo më pak e rëndësishme, blej gjithashtu që ndrushëm. Ky fustani këtu, që unë kam vesh, është para 10 vitesh, të njëjtën që pa e vesh edhe sot. Kështu që edhe ti, blej që ndrushëm, jetë të që ndrushëm.